Të nderuar shiques, si që thash 22-23 minuta në nevojite që unë mendoj se është gati ju për qëfar do sigurie, shifeni me furën tu i kontroloheni kohën pas kohë, unë ndërkot ju të regoj vuna pak uka, në soli një sucuk me të vërtet i vjen një erë fenomenale këtu, edhe duket edhe struktura i mbrenqme, ndërkot thash hajmo si lo këto djemë pa mish hiqë, u vuna ta provojnë, ta shiojnë këtë recetën e re, kanë nësu një sucuk i ri, po duket se është i mirë, thësht edhe ka një copë sucuk kështu si dekorim anësh, besoj se do të kompletohet. Lja të nderuar shqyques, ku glofi jo një sotëshëm, është gati, do me thonë, mund ta lirishta servojmë, qka bëjmë, e këthejmë në anën e kundërt. Që kështë ka dalë e tihe, që këto dorëtat. Ti marron që këto të mijat. Ja shifeni ka dalë, diçka mrekulli. Sjelim pak në mes, një kuglof i bukur, o sikur, sikur, për këtë sasi i kam vu pak maj për fryerje. Do me thonë, ju do të shtoni edhe pak pecivan. Do me thonë, një paqet nuk paska qenë mjaftushum, se peciva me gjithat është ajo që e fryen, edhe pak ma tepër. Qka bëjmë një herë? Do të presim, do të mundohemi të presim, ju do të pritni me siguri që shufet shumë në zekhtësht, edhe ne do të presim një kohë, një shkurtër, një 10 minuta, deri sa të presim, tërko do të dekorojmë pak, mes do t'i vejmë që kështu një katërcipat marullës, se me gjithat do të duket bukur. Që kështu, që këtu do t'i vejmë, do me thonë e kam dërmin të ndaj në 4 pjesë, do t'i vejmë një 4 sheri domate, dikundi anësh, ose që këtu posh do t'i vejmë ka një djath të butë ose zdenkë, njësi të rëshqase prej temperaturës, do të koncentrojmë disi, edhe ndër këtë. Mundeni edhe anësh, po mundeni edhe në mes t'i leni që kështu, shifni, me gjithat edhe unë do t'i lonë, në mes do t'i shpërndaj që kështu në katër, ku do t'vije që kështu, që këtë copë që këtu, edhe copën e katër do t'a veqë që këtu, do me thonë e kam edhe orientirin tash, si si do t'a presë. Qka bëjmë tash, zjedhim do një majdonos bukur, t'i vejmë që këtu do t'i vejmë, edhe një dy copëza. Nëse s'keni gjatë të butë, mundeni lirisht edhe me ajke, edhe me qka t'ju dojë shpirti. A shka pëjmë t'i marim që këto sucukat t'i vejmë për rethi, që kështu do t'i... Në besoni su gjukim me të vërtet paska një shiet gjatë zakonshme. Që kështu. Edhe që këtë sobë dhe ta vejmë. Ja shifeni se spjek mirë, e ka marat njërën e nevojshme.
ka bojmë tash, onë pak, pak, pak të stolisim. Ja të nderuar shiques, ishte kjo receta jonë e ditës, një kuglof, do me thonë, kishim miell të misrit, miell të bardh, jogurt, mëndaj kishim ujtëtharët, një pecif, po ju shtoni edhe një se sasia ish pak më e madhe, do me thonë një dy peciva lirisht edhe ashtu lir janë pecivat, qashtu mëndaj pak vaj, miell në ti përmenda, tre koka ves, përzieni mirë, do t'ju del një recete mirë. Më më ngelen, t'ju dëshiroj një pas ditet këndshme, me shpres të shihemi nesër, me ndo një recet të re, ideja të reja, përzjeti, mundohem gjithmon t'i bëjmë atë mira, me që të mirë, shihemi, miru pafshim.